Zoti e lash nash, mos e mërzit një qa me bo deke me rene ka pas edhe ti mërq ndash me dit që atë bobën tënë e ka myt nona jote. Ja, la, u konë i mirë, u konë asi vllau, kur njët s'kom pas mu më ka dhimt. Shumë u konë gjynah bre, gjynah që deq, po qa me bo. Po çfarë miri bre mi qaj të thonën, pa di ku a dek ky njeri. Po më re kallzun thanë, në treg gjelbër tu ble speca, e kish shku shpijet të gratit. Në treg speca, ha? E ja, valla, o dek në motel. O dek në motel tu ngojt mas femnave tjera, o dek në motel, se pak e ka që ato në shpi, e tu shku mas tjerav. Më së pa ti ndikosh, më së pa badal. Po majmon, më së të pra. Qysh, qysh, o, më unë tha majmuna? Unë e majmuna? O, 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 ti qeni Kinës, o, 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 tibetan. O, jo bre, ti, çfarë qeni Kinës, kjo nuk o tibetan, se ata janë të mëdhaj, kjo është asi qen prej t'vacërve, asi, qen vacër. Te ja, po ti qeni shorrit. Ti që e kom pili qeni shorrit. Kish mi rrull lesht e sena. E, ma rrafsh nër sjetla ti mu, mare majmon i Tajlandës, mare majmon tajlandes. Ja, atje, veç geja ka, majmuna jo. Që që, çfarë geja? Pa, kësi kreveta pas kalira, ka so për shkaj ke metra? O, miq, leja, çfarë metra, çfarë hamomi, nuk janë ase që pa këta ti kauqa, geja janë këta që asë ishën, kësi ishën, apo de? A, nuk di, valla, asë ishën, kësi ishën, unë kështë geja, kështë pa thet kë, pra si kreveta që shkon metra, ti mërës në unët me të vejushka. A një miq që ka me të vejush? Qa po lëpi është të? Qka po jo sytë është të? Te në këshire, o ja hangë shtë fliq të në mi gjëste, te pas ke met me folër. Së më në bojë për këto se si të kapi me të ngajt dhe të zonë, e ku të kapi mi së të rehi të re sahat, dhe të dhem trupi të në antë më në mërq. Mos po të me pa lëmbe. Qa ki bre? Se qyra po më shkujnë e ftoftë. Po bre qyre, thët. Shuj. Kurse nalë në të qyra, të ka prish ventili hunë dhe me sheme. Shuj. Me dhe qyrë njerë qërë. Të në dimër veç me qyra, edhe verës. Po fshinja të qyra, që fa vllavi ki? Qëran, qëran pa qëran vllau e kam, që kë e mirë e keq që jemi është janë hongë ksha qyrat këti, që? A more vesht? Ha, që? E nonën e fleqona, ha. Ha? Edhe na ty! Oj non! Oj non! Non! Po qa ki o marq? Qy pe non qa ki? Po mërzitëm për bobën shumë. Edhe që ka dik me madhe. Po s'kemi shumë e bo. O leja i vetin po, edhe mu ma mur ftyren, burri plak. Tash kur po shkoj aty te moteli, po më thojnë diç burri e këto. Pse te moteli i non? Qa po lyp ti atje? O, atë pronarin e motelit, djol tezës e kam, po rrete kruju që të se si di do punë. Po, a, që të ka ka mira. Pse e kishe? Qka u bo tash? Po, me ta kap në nej femën, e me shu atje, këtë pa pore i kam. Ne, nërsi nanës të fjalla, u, pisi bon, po s'ki kujna i gon, babës tën. Non, boba për veti, unë e për veti. Të lutna mos e ngatro këtë sena. Oh, po jo këti le flesht brej shikon. Tu nis prej babës tën, e ata mi gjallor, e krejt flesht i shikon. Fare flesht. Non, shumë jetë rritë zonën, a? Që kemi të vejushk, unë e faj nuk të hëm. Unë e vejushka? Jo, nana, jo, ta mushin një autobus t'i gjoj. E, non, e, e, shki karajzën, e. Dhe, hajde qu, qu puno diçka. Duhet me pru naj sen n'shpi, sen s'ka. Jo, dhe non, me punu mu s'ma dën heq. Po qu, ka pe shitat për shi, e blija një goldësh, bre. O, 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 mos ha, mos ha shumë se po, po të rrehi papuqe. Papuqe? Po qëtë të edhe bobën e ke mytë, oj non. Baba et e myti veten. Se me pas kon me mu, halo kom të nxejta i kish. Shkova non te ata të migjës të mirrna vesh diçka. Shko, edhe thuj atij Kolit, mos ta hop gojën shumë, se mu kon i mirë ai diçka tjetër e ju Koli. Le bre ne mos o mil me kal, por zotin. O, bërllog, a je gjallë bre? Qa, qa, ku jam o ti qenef? E mshele derën se po të vjen era. Hej, mos më nervozo ma shumë, a? Se ishta t'i thej. Ah, ah, ma, ma thënë hamamin, pedente. Mëre, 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 prezervativi që ky, mëre. Ej, o ti, mos më sill, ka të qoni mo. Se pasha zotin të mës. O më ljarit shkym. Që, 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 që. E nga ma që pa ta mëre, marqë. A po merë me i ka dalet e piktunit se pasha zotin, se t'ju hi valak tënve, ko mi u bo hërë, se fart në nëstone po ja lyj valakin do këtë. Ej, o ti bërllog, He. mos të sill mo konën e em. Se tash e se, qa të gjonë. Ani, ani, ani. Hajde. A po to, të ësët? E? Se? Kush e dangër? Kush ka hangër? Cili ka hangër? Po dolla që është. Kush po budall? Ma vajta budall, ma angsh mundën. Boll mërë bodoll, boll, se po të kopin e ka po të rej, po të mës në ka. Mre hamamin, na fok, qim të hangë buk, dhe të kësha shky. Po që sos ka hongër e i ngrohtë. Hej, budalla njerë. Mu të qua, të kallëzoj, ma është në në leshit. Ke më kemë kallëzue, bukë s'kësë kësi hangër. Ku ku këto më i budalla e flesht. Oj, kunot, a je kësajde? Oj, kunat ju! Jo, hajde og. Që që? A një ogë? Ka dole se si, si jam ogën e si jam plak, ja? I okërët halone. A në një haj, veç rrë po t'jesin fët. Ja, ja, shumë jesin fët se kaj kure, kaj gërqon qaj kërën si qaj të poshtë. Me për çka erdhe, po është zoti? Pa erdha, thash, kunot mos po duhet në sen helbet nëse nota ftaf pasha zotin. Hajt, ti më së bë marak, se dhe zi shperetin unë. Ah, e lëmja ti që e ki shparetin. Ku me posa edhe në një me të dhezmit ja qitë flaken. Pse ja, s'po të bën shpereti, ja? Ja, s'po më bën shpareti, po ma kthe timin shumë. O valo e se vopi shehi, me ma qitë një qaj, e me ma nxe këtë trup. Helbete mas po do me qëti edhe në gjumë. Pa i tybe, kish bose, diçka dhe kom po në ordin, okull po më rrinë. Hec, mëre matufi, plak, mëre matufi. Hec, hiq mu pi shpis, se po të myti, thojnë tani e myti kunatin. Vë të këshone të të jora, be. O, ik, ik se po më vjen djali, hec. E ca, ka do që he. Hec, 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 hec. E, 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 unë me he. I. Edhe qa u bo? Po a? Edhe nona jote ku ka përzia? Që? Qa u bon bre Selim? Qa ki bre qërë? Qa u bon? Aj, zoti ma. Bac, Qa u bon? inja dun. Çka i ngja do? Kish ble kerr, a? Një kerr të mirë kish ble poshtë porzit. Ku e petis? Qërë që çka ble kerr? Po poshtë, se poshtë në kerr, në rrugë kerr. A, po ajo blejnë kerr, qërë se, ajo, ta që ka bo renët, ajo po punon, shumë po punon ajo, jo kanë të kur gojtë të punu asaj. Çfarë punë bën ajo? Pa qëto, po punon edhe ajo qëto si, si unë e bau shtellë, po, po punon ndrim tretë, se lim. Si ti, a? Po po si unë vesh ndrim tretë, shkon se natën e ka punën ajo, a, qa punon fort, ajo nuk e din ti se lim. Gjynah, valla, bëll. Pa, valla, bash gjynah, e shkreta. Ti një gjadun, anite, Ha. ke në qytet, Edhe? e po shmurësin, kish bo femën, e le ato, e si shkon të jesë me to, po dhe e po s'ke bile. Si? Aj, ne o më një akor. Murë që kish bon femën. Po kush e dënë më ratë më të bre. Që, murë që femën. Ani edhe e pothke, shi, shi. Unë e po usha ato, Edhe? edhe ajo më po mu, po bo kështë s'po më një. Qysh? Nuk po të shoh. Që në nënës. E, ajde, le, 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 se s'kam njetë më marrë me çklapit në të murë, që të ka dorë me femna. E shko, hajtë se na morën në qofë me këta qyra, që këtë janë rokë të, meri me veti. Ap, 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 ap. A, qyre, dreje që të na morën në qofë, qyra, dima vetë. Që e të bo këtu, horom? Unë horom a ti horom, a shpërdan. Shka ki mu? A një mirë ti a asë një hiq? Unë ani mira? Unë me bo me të rrosë shumë plok. Këtë të buk me një kafshatë, a mërë dreq. Unë e dreq, a ti dreq je, me magar. Krejt për ti po foli, me be, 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 burri plak. Kemi të pa martu. Marrë të metar, burri plak. Ha, majmuni, bëdal, kisha rre deri ti ti tishe zhyt. Aha, aha, më rre, ti mu më rre, aha. Po, po, më rre ti. Vlloj të rre të suë, si veç për të kallzej. Po, ku, ku? Na bëre, Po, kur më kali? Ua, kur më kali? Ike, kur më kali? Që morë që, a, në, Ua, ua, ti që nef, nalu, nalu. Me mu e ki ja? Ja me nonën teme kam. Qa mu mi ki? Që isha momin kam? Pretëm, pret. Të kishin po me femën shera. Pret, pret. Dole. Edhe qka nëse kom dol? Kom dol me femën temën. E, po garant ajo është në balicë që del me ty, se nrësh kush, kush, kush del me ty e marrë. Jo valla si loqë është, si bumb. Pse a me ty me dola, si më ljarë pa ngjyrë. Qa mora vesh e marrë, në unën për ta shëte që mi X6 ma Audia, krejt në për villa, në una jote. E, më të ka pa më orë, më të për nënën tema, këshërë nënën tone. E ja, valla, nëna jam nuk e ka nu bëthën në për qa si kjera, nëna jote po, valla, se nëna jote shpesh pe dhe s'ke kaminin, se dimri ftate, se në. Ej, më shele gojën që po tham. Më mos e vi natën ti, ta zofrim me jasak. A po, a? A, hajt kraj, hajt. A me këtile fleqt. A, hajt katile flish nëna jote ati. Pa, unë e katile flish. Shka i ka bo murit? Krejt zi! E ke flliq murin! Po pse bre njonë? Unë s'e kom di që ko petarda në shpëred. E kolla o kallë me qynka me kejt. Edhe qynka ta... O, o, dreq thmi bre. Po le bre nonë mos të bo mërak, se e thire Rashitin e në lynë sa ora. Mm. Në vjen hamomin. Edhe me thirë ti ai zjen. Po leje, se shkoj e thirri vet. Pse më me thirë ti? E thirë jo në i nonë. A, ti, ti, burri ma vëllë, trës më re bëthën, rreq aty ti, edhe... Shka kene që aty në gjep t'jaknës, kur ta lojta jaknën një pash. Sa kuza i nonë. Me ta dhez një qera për krye t'i bëj. Me kom po del ti? Me kanë ka me dole i nonë, me në femën. Me një femën, a? Edhe, edhe drejtit e veni. Po shko me boj i nonë, unë i thash po, ja më tha po dhe e shkum. E të së mëre boju, mëre, mëre, mëre. Uf. March. Qa i tha kis? Qa, qa o kis aja? Qa? Qu, qu vitu të Qa i tha kis? Qa i tha kis? Qa ke kis aja? Mirë se në ka dole ti, ka erdhe. Dalu në qështu pikun është. Mam, a ki pare është? Ja, ca nësa, a. Një shkreti, a ju të brunë e sanë? A më pove? A ju të nejtë? Shka e jam? Mam, a ju, a pa më të shka? Shka miq? Shka më ngu? Pse më shurdhën e së, në? A ani më? Më bre, kur të them mos mos baj gore, serioz jam. Se nëse migja me nëna dhe për ty qëre. Apo ma kryt një punë, ti jep migja 5 evra të kafta, pa, pa të shku e që eci. Një punë të letë e ki me kry. A ti qa ban? Me shku të dona, me dollë ma shpia atje, merr dushk, byk, qa të gjojsh, me jam shele gjokën. Shelja pinati, bëpe, bëpe, që kash, bë shja gjokën kështu, bllokoja. E pse me jam qelja gjokën me, me, me bërlloko miq? Që pse, që pse, në budala. Ja, the, jam pa punë, pare s'kam. Apo, a me shef, migja me nëm për të dytë. Ty po ta gjoj qitë punë, me jam shela gjokun, edhe një kësisht për ja gjej veti një punë, me shku me ja qela gjokun, ajo më thirë, thët, hajde qelma gjokun, shkoj ja qeli, e pina i qajt, nxehë në qatë. A me shef, me nej për krejt. O, ne be, shka, a? Ja be, ja, ja be, ja be, jo, ik vëlla, jo. Me ju nalë në kolë me bon, ti në qeremite shka be, miqë, ne? Shka me bon? Në thefshi qeremitet, qa qa ko më po, një budall ma pak. Pse, sa i të kam i ba? Sa i ti? Po dhe sa i be, të a thoni budall ma pak, o miq. Pse sa i ti me hyp? Të a thoni budall ma pak, o miq, me hyp në qeremite. Oh, oh, ku, ku? Thu ti me sa i ti o budall të, po, qa se budall edhe ti. Uh, hajvani, se kërë vajri s'ta pash. Sa i ti? O, Rëshet, Vallaj, zani njafshëm. Kush o? O, hajde, i në gjetë dhe, ne, hajde, hajde. Jep, ja, jep, ja, që zajtë, ulu, në gjetë, unë, ulu. Hajde, arë vera në zejhe, odën, më i gje, koko, ja ke dhonë një farë në zejhe të odës. Ah, koko. Eh, me ingjën, qështu e nxejtja më ne. Pa peshe vallaj që ka ke nxehtë se migja e unë gjithë kom të ftohtë, ai ka pas i shkreti, po ja pas ke mojtë nxehtë. E, po valla, ja kum nxe edhe shumë belem. Rishit, duhesh me ardhë me ma ly shpijen edhe me ma kollë zjermin, se u mërdhina. Po ma s'ki gole pasha zotin sa aty m'ki, i në gjatë dënë, veç deksha, për deka e mos hasha. Qka po mi qakurëm? A, dola, thash të veti, atë në mënën tonë, a ka ujtë e jo se të na diçka ka shterë, pika se. Po na kena uj. E qka po donë tasht? A, jo, unë, sen besh, a din, kesh pak në zëre, masi të na s'ka ujë, thash, me hinë në qenef të ju. Aha, në qenef. Hin, hin, amo 2 euro. Qka për 2 euro? 2 euro me hinë në qenef, a? Po de, me desh me hinë në qenef 2 euro. Po ti ti aj, ti aj je budalla çka? 2 euro me hinë xhenet. Po i vallohi që të na bërë ta bëjt, krap dhe është katullos ta bëj e 2 euro s'ti jepi. Ani, ani ti bëne po bo shur, të fotografojnë gjinja qesin TikTok. Ja, mu s'manin, hes. Dhe të fotografojnë dhe të më qesin doshin edhe në gazetë. Bile, bile, me gazetë e fshi që tu pes pare s'i jepi. Hec, hec, hec ma të hufi plak. Edhe mo kurrë në bërë mos më he. Hec. E, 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 shkret. Zëlloj nonën, ajo nona jote, bëllë grue mirë është. Ti, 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 kryet, kryet, stup, që ki se si aj baba jote. Këtë i ke go, mos mi go asi true nonës tënde. Çfarë none bre ki si kushi. Aj, aj, vlloja jam aj baba jote, aj, bëllë me nerë, ka jetu, po bëllë për faqe të zezë, shkaj. Eci, eci, unë s'është Hec, problem. hec, hec. Po, po. Po që po bën këtu o horom? Po së s'po hime apo burri jashtë si majmun? Le bre nonë rahat diçka se jam nervoz. He, çka ki tash? A të ka rrejt najkush a çka u bo? Më ka lonë femna. Ejha, punë e madhe. Hajt se femna ko plot. Po ka mo që a mu ma therke. Edhe mo s'di a e gjojt njëjtën a jo. Kapuça ka sa dush. Kryt me pas shnosh, se që edhe mu më deq burri e, e gjeta tjetrin me një rena. Pse bre, edhe me pru naj burrë tjetër në shpi a? Po, pse që ka lidhje? Qysh, mu më pru po tjetër a? Po, të buhet si shok djali, e me qënë mirë me ta. E, a ka pare aj? O ka pare, edhe ka pare llam. Ani le t'vjen, dhe ma blim mu një xhep, të na e pranoj. Prit more një herë ta shtina në dorë e tani e rjipëm. Po jo, se pranoj. Po ma blim xhipin mu se pranoj. Bas, bas, bas. Qa ki bre? Kum bo femën. Bëtha jo të ka bo femën. Po, Po valloj. bo unë e femën të e qërë. Po, valloj, bas. Po, ble që të fol me të em. Ej, Që që? ej, Qa bo? valloj, po më thirë. Po më Kush po thira? Ajo po Po thira, nal, nal, Po. mos e që, ama mu, ama mu, ama mu të foli. Shuj, shuj tash. Alo? Qysh je qika, je mira, qysh je? Qysh, qysh? O marë që ti je bre? O zotit vro, po ti jam e vlla temin që i të me lujt me Selimi këto. O veç ma zonë fsha marë, sa di që ka me të bënë thi. Po ti bërlogi që je bërlak, ti, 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 ti nuk ka ma... Ma nali. O, o, o budall, o Selim, o, o i fshim, o, o, o qa me të thonë, o sa heti dytë. Po, po qysh më në morë që me lu me ty, bre, po, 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 a jem veti, po, a thi, se të mës, o, o, o qërë. Po, ku e di be bazu në, këtë më se femën në valloj. Po e kam rejtë zanin e lopë. Marrë më... Qu, qu, vishtë se të hongra, qu! Kuq, s'më gjetë kur gjonë shpi, po a shkon njeri me lypë te ky matof. O kurom! O kurom! A je more kësajde? O, kësajde, ditën edhe natën 24 thyë për 7 31 12 365. O, konofta jam më e mira në botë. Për ty jam non stop kësajde. Që pasha shpirtin oz, a burrin ma zbukurove, trëndafilat përpjetë një qëve. O kurom, s'jam orë me më kallzu vjersha ti mu këto. Ty Erdha- Vallohe nuk e vjesh për shpirtin dulen. More, unë erdha me më shërby diçka. Ma, ma që po më len, shërbimin tënd 24 orë. Po më dohet një çekiç edhe një gozhdë për beton. Bas kje çekiç, Allah i le këno që dhe me ngull. A, a vita ngulli one? Jo, jo, ti veç bemi mue, se unë i nguli vetë. S'ka nevoj ti. Valla, e konotaj që ki që dënë bajagi, dënë takotaj, nuk ka kallaj me ngulë baskin. Valla, he vish për tej. O jo, bre, jo. O aga koro merr vesh, që do me mi dhonë, ami. Që jo, bre krejt. Ua, nuk është problemi me t'i dhonë, ajo është problemi më i vogli. Po pse s'po him mrena me pi kaj çaj, është çaj i nxehtë, ka lëshu gjykimi i vogël pas me konë, gjakrrish një çaj, e me të nxe, me të knaqë, se për bashki s'është probleme që keq, a? Sa dush. A him. Jo, jo, hiç faleminderit, se boll kum pi. Po, a, një qyrë, dush, se po shkaj për t'i marrë çekiçin e makinë. Po se konota jam ma e mira në botë, se ku e ki baskin, se ku e ki çekiçin, rrë baskin për të dikun. Faleminderit, aga Korom. Ditën e mirë. Ditën e mirë, ditën e mirë, ditën e mirë, ditën e mirë, ditën e mirë. O, marq, bre! Ku je bre, marq? A me Selimin gjeta bre, marë? Pse që e pasan po Selimit të ne? Jo dhe pak a i gora, kon. Ja kom sidh pak që atë. A ja ke sill pak, a? Mos më shti se ta marrë ta silli nanën e ta trullovi krejta, more vesh? Hej, mos më ngos me nona, se bërdhogën e nonës ta... Qysh marrë, ta, ta, ta çka the? Ta, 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 qiti një çaj bre, ka dole, mos të nxehesh. A, nga ti marrë që pa të tham. Mos më shtish mu bo i fëllet se shkeli me kerrë majmon të marrë të gjuj në kanalizim, a more vesh. Në kanalizim shti. Jo, jo, bile të bëj copë atë gri, kështu edhe shti për dimën friz, more marrë. A, po, po, veç është me nati. Ani hajtë se e shohëm, pra, folëm unë e ti. Ku, ku je të shku? Më thiri femna jam pak me dol pak. E, qkoj ta thaj pak. A po? E nëmën e borqit. Borqi femë. A, mixha e këtë, bre! O, po, po, hajde një pash. E, miq, bre, krejt me mu, la çka jetë, apo sha zëtin, qysh je, qa bona? Mirë. Apo ta man hiq, ajo. Vallohi, pa fuz. Po thu, s'ta ka shu, hiq, hiq. Hiq, për ditë vesh maj fuz. Ue, mirë që ta hongë shalëshka. Guri e konë edhe gur ki me meti. Edhe guri ka me dek. Kur mos e lësho frontin? Hiq. Hiq se vllau e të lëshoj. A do mull? Ja, ja, miq, ja, s'pa du, ja. Erdha me të vetë diçka. Më vetë? Dugojnë që e kem. Po? A e kena krejt bashk? A qysh? Dugojnë? Po. Krejt bashk e kem. Po mirë ti e të dona krejt bashk e kem, po ky, ky, ky majmun nuk pa del pi aty, bre. Pasha zotin nga që patam, ko me marrë një ditë do benzin. E shiti i, fap, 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 ko me kall krejt, s'ko me met as ati, as e jemja. Jo, me kallë s'po hish. Se tani do është mu më pagu. E pse me të pagu në ty? Qysh pse? Po edhe unë kam hisa aty. A dhe ti ki hisa aty? Po. Ha, sa mirë, nga ti me gjakë kurum ka oli që pa tham të shune. Mos më shte se veç jetu mordh, se i ngrau që shtu je shumë plak, se të kisha rret, kisha së, sa more vesh, vetë kolli me benzin më rena në shpi, pleshtin ta kolli më rema tufi plak. Ti mu? Unë e ty! Ua, nonën e Gargamelit po pisi që ka ke. Unë e pisa, miq më së shaj me nonë, po të thëmë more vesh, se veç që jeve plak, se pa shallon, kisha rresi ata defat ndashëm. A more vesh? Ua, hopën për këtu e. E, Ti e bam kallë me benzin mu. O, qertë, pasha zëtë, o, i në gjia dënë ku jemaj, që shje se kesh ka të lypi pasha zëtin. Kesh dhe në qytet pak, he, çka ka? A shumë mirë, ja pas ke bo ani mirë që ke dalë në qytet, edhe me ta pru një krah drum që atje ta kum shkarku. Ta, o, se dimri ftaft, po thojnë si vjetë ka mu konë. Ftat, acar. Hiç s'ka pas nevoj se druti kam po drom. Po më vjen ma kallaj mi marrë, mes me dalë natën jashtë hiç. Apo? A që po thojnë gjatë dëna, po bëhet fjalë për ti, po të, ti mu kur dush këto, më ki hiç, sa herë ta nevoja, unë këto jam ti veç një telefon, mu me ma bo, unë e vin këto. Ja po, valla, faleminderit e ke ly shumë mirë. Ej, a për të lyne e ki fjallën, pa, ta bi këtë pllacin me ngjyra në këtë, heq ti veç fal, thuj, qështë të pëdu? Me në herë dhe jezi valokin. Ja, po, faleminderit shumë, a po ma lëshon? Ah, po, që, që? Ti në shpi tash. Po, po, që, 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 hyn ti, hyn shpi, hyn. O, morq! O, morqo! Ka e të shku? Kërë të thonë o trëllon? Ty! Shku marrë të shpia? Se ato kanë shku? Kush ka shku të shpia? Çka i ka thu? O, kanë shku me ta marrë nonën, nonën, shpijën, krej kanë shku me ta marrë. Çka i të thonë poshtë zëjtë të noj trend? Kanë marrë nonën me ta marrë mena të shpia, këtë jashtë kanë dalë. Ti një me i trend, pasha zotin. O, shko ma shpejt! Hec, shko ma shpejt! Që po shkoj? Non, që morën vesh, Allah ile kallëzëm. Ti kallëzëm, që shumë morën vesh? Pa morën vesh me puni burrë mrena. Po edhe? Edhe? E, çka më tha mu, sa i ti trend? He, çka të tha djali jem? Tha, shko në shpi e në ti kundrat e ki musafir plot. U, që, kushërit e me kenën ata. Erdhën me po për bob tonin, ti be ka një sa, ka një lakom. Sen tjetër. Po te po, llokum ju qita, mos jo dhe uj, mos me të thët. Po normale, djali jem, ai llakumi pa ujë nuk shkon. Po te po, non, po, hajte se na folni apet për këtë punë. Mshele më regojen, fëmi majmon, qua buk? A be non, ka dole, mos o nxej ka dole. O, kunat. O, ku, ku je kunat? Qa të qiti kënena? Ma pasha zoti. He, ty be, kunat dola, thash të bisedojmë diçka se, unë që sa vjetë vetën, e të menu që aty, edhe ti tash mete vetën pe din, mm -hmm. edhe vete, ty be më ronë të loshe me dasene, se një 700.000 euro i kam bankë, edhe 500.000 të shpija që të vëlloj veç po kolben, dy banesa në Prishtinë u rasën marimunga, e keshtu menue. Ku i more bre ti këtu? E vallaj kom punu une, kunat kom punu për këto sene. Krejt e rinin e kom çu në këto sene, une, une nuk i kom çu po është e përpjetë. Krejt kom palu pore edhe kom ble banesa e toka. Po thash kështu, dal në temë. E, se nashta, pa lidhje që po të thëmë veç pa të thonë, s'po kam qare, bre kunat. A ti, a ti bashkojmë na qëta shpirt, a ti bojmë bashkë të shfrytëzojmë qëto sene se na i honë hallku, e, ty be, ma mirë o konë, jeta shkurt, oj, kunat, shkoj, që ta pak që të kim, të knaqëm, a bën kunat? Po ti be, hiç s'e ki keq o kunat, po ku i ki ti këto sene, a i ki krejt me letra? Po, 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 që jo, krejt me letra e kam qërë. Qërë. Oh. Komplet. Oh, pasha zotin u bo nxet. Hajde, hajde. Që krejt me letra e kam veç aje që pranon ti. Po, qysh jo hes të kopi për dore që kujna t'ju kallzojna krejve, se po martu. Po martu, hëm? Aj, ku, ku ta hëmë shë zemën, aj pehri, bre! Që këta huta? Djali jem, familje nderume. Unë prej sodit, jam tu martu me Kurumin. E juve, ju pëlqeft mirë, mos ju pëlqeft, veç këshërni. Qa ke boj nonë dhe ile? Qa e ke marrë këtë plak matof? S'ka sen për një nonë. Matof, po, edhe i keq, po, ama pare ka llam. E, ju rrini shtu, na shku mu rahatu, natën e mirë. Natën e mirë. Mërq? Qështu ha? Që duhet në majtë? Bëjtit në shuplok? Shlo të poshtë? Shkoj në uma. O Rashit! Rashit! O, kuku. O Rashit! Qa bo, bre, qa bo, ma thynë derën, qa bo? Kush o? Oh, oh, hajde se, deç Kurumi. Çka? Deç. Qysh deç bre Kurumi? Vallaj më duket e lëshej zemra. Po që e ke bo, mare plakut, mare zotit vrafte, pas ke zhitu plakut. Jo vlla, unë kurgjo, vetë dashti ai. Apo, vetë dashti a? Ku, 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 pas ka dek mixha. Eh. Kjo është familja me dy dëshmorë të motelit. Që kjo është keq kur pleqtë i ngatrojnë diagnozat. Se me pas ngu ke, me pas shku nëpër park, me pas lu naj shah, sa t'i shkon gjallë, edhe kish gëzu penzin, po që, shkreti, njoni na shkoi n'motel, edhe ky tjetri shkoi na diq. Dy dëshmorë i kem familje tonë, që janë ra. Janë shku dëshmorë, s'po foli.